shkruan Kimet e Berisha. Kosovës nuk I prish punë nëse Albin Kurti do të ishte kundër Amerikës, që nuk është sepse nuk ka motiv të jetë kundër. Kosovës I prish punë kur një amerikan si Grenell është serbofil I tërbuar kundër Kosovës. Aktori Alec Baldwin nuk është anti-amerikan, por sot tha për presidentin Trump: "Ta largojmë këtë lavire fashiste nga jetët tona. Ne shqiptarët kemi nevojë si për ajër që ti Grenell të largohesh nga jetët tona, sepse ti e ke shpërdorë dashurinë tonë të verbër ndaj Amerikës dhe punon ekskluzivisht për interesat e Serbisë. Ti ja fale ujmanin Serbisë, shumë e thjeshtë, je një amerikan I keq." Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.